Fshati Gocaj për 30 vitesh vuan mungesën në ujë të pishëm, edhe pse banorët shpeshherë kanë kërkuar ujësjellës të ri, ata vazhdojnë të mbushin ujë në burime larg fshatit të tyre. Një pamje e tillë shoqëron çdo ditë fshatin Gocaj, banor me bidona në duar që drejtohen në një çesme larg fshatit të tyre për të mbushur ujë. Banorët thonë se përveç mungesës së ujë të pishëm, kanë pësuar edhe dëme në pajisjet elektroshtëpiake nga uji ndotur që vjen në çesma. Sa kohë vijon kjo problematik për ju? Ky problem vjen 30 vjet. Që është natë shatë në derim se s'ka pikë ujit. 30 vjet pa ujë. Vetëm me bidona në makinë. E si ja bëni për ujë? E blejmë. E bleni. Tu e blej këto, shkojmë shqyrë si e kalon të komuna të paktën në Baldera sa me pi. Ujë tjetër s'kena. Për vitesh ata thonë se kanë marrë premtime për një ujësjellës të ri, por si duket kanë mbetur vetëm premtime, pasi këta banor për 30 vitesh nuk furnizohen me ujë të pishëm. E sikur të mos mjaftonte vetëm mungesa e ujit, banorët përballen çdo ditë me braktisjen e fshatit, duke e lënë këtë fshat me jo më shumë se 600 banorë.